Anila Doka ka lindur në Tiranë në vitin 1971. Ka mbaruar gjimnazin dhe më pas ka vazhduar studimet e larta për gjuhë letërsi. Ajo rrëfen se I përket një brezi që në vitet 90 ju desh të çanin detin dhe të kaloni kufit për një jetë më të mirë, të ndryshme nga ajo në Shqipërinë e izoluar prej shumë vitesh. Anila thotë se pasi zbriti në tokën greke së bashku me bashkëshortin dhe djalin e saj një vjeçar, u përballë me një ftohtësi dhe askush nuk afrohej t'i jepte një dorë. Gjithçka ishte tepër e vështirë, më shumë nga ç'kishte menduar. Unë jam në një moshë kam jetuar dhe kohën e monizmit, që kështu do të thosha, mbasi hiku ajo kohë dhe neve u shpërndam nëpër botë së gjithë, pjesa më e madhe e shqiptarëve që ka ikur jashtë. Në Greqi, të thonë të drejtën, kemi vujtur jashtë masën në momentin që ikëm, sepse ishte edhe fillimet e vitet e para që u shpërndam nëpër. Vonda ishin vite aq të vështira, sa të them të drejtën, nuk dua t'i kujtoj. Të them të drejtën, kanë qenë vite shumë të vështira. Në momentin e parë që kam kaluar në tokën greke, për drejtën si gjithmonë që kush del për herë të parë, shef një ndryshim shumë të madh, shef gjëra shumë bukura gjatë gjithë rrugës që bë. Dhe gjithë rrugës që kam udhëtuar, mendoja ku kemi jetuar dhe ku po shkoj. Mendoja që do mpriste diçka shumë e bukur. Gjithse nuk ishte ajo që mendova unë, vështirësit ishin shumë të mëdha. Po pak punësia bënte punën e vetë, si fillim punonte vetëm ka shoku im. Me ato mundoheshim të paguanim qera në shtëpisë, të paguanim korrendin, të paguanim ushqimin. Ndërkohë fëmijën e kisha 1 vjeç në momentin që kam shkuar në Greqi djalin. Dihet që fëmia ka shpenzimet më të mëdha të veta, sa nuk na dilnin lekët për të bërë një jetë normale, themi që paktën të ushqeheshim. Dhe shumë herë më ka rastisur që të ushqeheshim, të haja një herë në 2 ditë. Shumë merrim shoq me gjendje edhe në gjendje të fiktit, sepse nuk rezistoja dot kur vinte nga puna. Kjo është vështirësi që Anila, një zonjë e shkolluar, ju desh ashtu si shumë vajza shqiptare në tokat e huaja, të bënte punë çfarëdo për të përballuar vështirësitë dhe për të fituar bukurinë e gojës. Me kalimin e kohës, duke u njohur, duke filluar duke njohur dhe pak gjuhën më shumë, duke zërë një vend pune, si fillim të them të drejtën, nuk kam punuar si pastruese shkallësh. Pavarësisht ishte një diçka që asë kisha menduar në një jetën time se çfarë pune do bëja, që do arrija deri pastroja shkallën. Me shumë vështirësi, Anila ka arritur të eci përpara duke përpërsëri shkollën në tokën greke, ku ajo fitoi këtë profesion që ushtron tashmë në vendin e saj dhe që e ka për zemër estetikën. Fillova në një qendër estetike si fillim. Aty filluam të vidhim zanati, sepse zanati njëri nuk ta jep, thjesht duhet ta vidhje. U bë shkaktar dhe mikesha ime që më tha futju shkollës, futju. Dhe kjo ishte arsyeja që unë bëra dhe arsimin në Greqi, quhet fakulteti estetikës sepse bëhet në degën e mjekësisë, janë të ndara. Kam studuar 4 vjet për estetik. Më mbrapa kam studuar dhe 3 vjet e gjysmë për parukeri. Të them të drejtën, parukerinë kam bërë thjesht plotësuese sepse mendoja që një ditë do më hynte në punë. Po erdhi momenti që vërtet më hyri në punë. Quhet make-up artistik, që përmbledhin për kineman, për teatrin, për miset. Ndërsa kjo diploma tjetër këtu është diplomë e marrë në shkollën ku unë kam studuar për lëkurën. Ajo tjetra atje është të marrë në një sfilat mode që unë kam marrë pjesë dhe më është dhënë nga ekipi ku kam bashkëpunuar. Ndërsa kjo medalja këtu është marrë në 2004, në Athinë u bë një olimpiadë për gjithë estetikët e Europës, dhe unë kam marrë medaljen e artë në atë. Ajo ka dy fëmijë, një djalë dhe një vajzë. Ata janë gëzimi i jetës së saj,
dhe çdo sakrificë kur bëhet fjalë për ta, harrohet shumë lehtë.